flisni pak. Mozzik sapo quajti dikë Bespreme. Mozzik na ka bërë me dije se shumë shpejt do të hedhë në treg këngën e tij më të re Bespreme. Lajmin e ka bërë të ditur vetë reperi duke I bërë share këngës së re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në të gjitha platformat në rrjetet e tij sociale, me aq sa mundun të kuptonim nga aq pak sekonda tekst bëhet fjalë për një vajzë që edhe pse djali ka insistuar vazhdimisht, ajo e ka refuzuar dashurinë e tij. Pas lajmeve se Loredana ka nisur një romans dashurie me Noizy, thuhet se dy reperët u hoqën nga Instagrami dhe se Mozzik nuk është gëzuar as pak nga ky lajm. Ndaj edhe mendohet se kjo këngë është një dedikim për ish partneren e tij dhe Noizin.